Mbrëmje e së premtës në qytetin e Nju Jorkut u shoqërua me shumë festime. Ishte fundjava e parë që nga fillimi i pandemisë që barët dhe restorantet u hapen pa kufizime për të vaksinuarit. Pandemia na goditi rëndë, ndaj është mirë të shohësh që të gjithë njerëzit kanë dalë, janë miqësorë dhe po argëtohen. Tani lejohet plotësisht dhe ngrënjë brenda restoranteve dhe metrot kanë filluar shërbimi 24 orë. Ishte një ndryshim i madh nga një vit më parë kur Kristina shkoi të banonte atje. Ishte një qytet fantazm. Jam shumë e lumtur që jeta po rikthehet. I am super excited. Brenda një restoranti në lagjin e famshëm Hell's Kitchen, mësuesi Daniel Ersilla kritikon ata që u larguan. Ju që e braktiset New Yorkun, jeni fare pa mend. Suckers, we are back. Më shumë se 3.4 milion New Yorkes, rreth 41%, janë vaksinuar plotësisht kundër koronavirusit. The beauty of New York is like we still... Ne ende përdorim maskat kur është e nevojshme, po përpiqemi të balancojmë argëtimin dhe kujdesim për njëri tjetrin. Taking care of each other. It's starting to feel a little bit more... Jemi të lumtur që po shohim fillimin e kthimit tek normalja. Nga izolimi tani mund të kemi njerëz të familjes në dhomën e pritjes. Për Anton Dyer, kuzhinier dhe pronar i restorantit Filipinas Tradicion, ky është momenti i duhur. We opened up a week before the lockdown. Ne u hapëm një javë para bllokimit në 2020-ën dhe u detyruam të mbyllemi. Rrugët dhe restorantet gumzhinin nga klientët e shumtë. I got a full table right here. I got Restoranti është plot dhe ka njerëz që presin radhën. New Yorkut po i kthehet entuziazmi. Unë, restoranti dhe ekipi im jemi mirënjohës që situata po përmirësohet. Jared Magger, menaxheri i përgjithshëm në Bar 9, kishte improvisuar në rrugë një skenë me muzikë, pije dhe ushqim, ashtu si para pandemisë. Në restorantin kuban, Guantanamera, pronari Mario Zarate po i shërben një klientele të plotë. Nuk kam dyshuar kur tek rikthimi i New Yorkut. New Yorku do ta marr veten dhe do të jetë më mirë se më parë. Pas më shumë se një viti kufizimesh, new yorkezët po dëshmojnë edhe një herë se janë qyteti që nuk flakur.